vim të shumë kam nevoj për ndihmë. Hajde moni. Të kitën e gjetë. E gjeta, super. Mirëmëngjesi. Oh, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirë se erdhe ke një fundatë re këtë sfidë gatimit. Ja rrugë jemi fiks me orarin si gjithmonë, edhe fiks me kërkesat tuaja që keni bërë, dhe mezi presim që të shohin të gjitha, një nga një. Ditë të këndshme sot jemi gati për të bërë gatimet e radhës, por shohim kërkesën në radhë të parë. Këta majmë, shumë i sytë dhuse e radhës. Prit, prit. Prit, prit. Kjo? Jo, s'ka vejtë. Përshëndetje Çona. Përshëndetje. E energjike qenga. Më jam Mirki Lazani, më pëlqen shumë të gatuaj, por ka disa receta që nuk i dita mam si ti gatuaj. E të gjithë dim gatuaj, po sa receta nuk nga dalin as neve, më kujtojnë që neve nga dalin gjitha. Po që një detaj shumë të veçanë, sepse ajo është në punë edhe po mendojnë për recetat për ndarë këtë ku shkoj të shpia. Me siguri ka kalamaj ke shpia dhe mami që i gatu sot. Njëra për tyre është kostata me gjizë dhe reçeldarve. Periull dardhe, jemi sezon dardhe, dardhe dhe shumë të mira, gjiza. Kemi gjithë vitin, nuk kemi më të mirë se këtu. Na ke prekur në temën më delikatë të themi, se mërqyrat neve i qaj me lotë. Prandaj, shohim dhe në fund të videës. Sa po merdi një ide tani që po fitë, kur sa... Ua, tani, të të shpirloj pasaj. Pasaj të shpirloj. Ta shikojnë. Mund më ndimoni? Jam në pritje të sugjerimeve tuaja. Faleminderit. Patjetër Nertila, sa më mirë. Do t'japim sugjerime sa më shumë dhe do të shkojmë të bëjmë pazarin e mrekullueshëm. Po çfarë do blejmë këta tani? Tani do blejmë fasule. Fasule. Ç'në fasule të na? A, e kuptova teknikën. Mos ja të do. Do mësojmë diçka për të bërë një kek fantastik me gjiz, edhe me fasule, po fasule nuk do vim brenda. Mos ja të mos ja të mos ja të I kemi bëjmë pazarin. Ja ku jemi Nertila për të bërë pazarin për ty sot. Kekun me gjizë, do të qaj me lotë sot dhe fillojmë direkte me sheqer kaf, mundësish bio, edhe vazhdojmë me tjetër, shkojmë me gjem gjizët. Ja u kemi rikotën, kate, 1, 2, dy na dali me dhe po. Po e bëja dhe një, 3. Ta kemi gjithë morë rezervat, dhe? Oke. Kemi dhe dardhat. Ja ku janë dardhat tonë me gullueshme. Ku humbe, me i qese. Në dalin këto? Mushe, mushe me dardha. Tani që janë sezonit, janë me vërte fantastike. Habe! Edhe ingredienti i fundit për recetën të ndën Nertila, gjallë të freskët. Një krostat e mirë, pa gjallë nuk bëhet, pa ndaj tani jeni gati për dënë performantën e recetës. Hajde me në studio, bëj gati fetoren, me receta, shpejt, Pola! Nertila! Jemi gati me pazarin për recetën e Nertilës. Faleminderit Nertila për video kërkesën tënde. Si mbas me të pëlqenë mërësia dhe prandaj ke bërë kërkesën. Prandaj i lem ato shka që tjera, themi. Tu kemi një mërësirë sot, arë që qudiqme, pse do thoni ju e qudiqme, sepse kemi dhe fasule. Këtë i përdojnë fasule? Realisht po, edhe po mundoheshim që të gjemë do një kuriozitet, themi, për fasule. Por sot nuk di konsumojnë fasule, nuk di hamë, me pak fjalë. Do na duen për diçka që në basën nuk e keni parë ndo njëherë, por janë shumë të rëndësishme, të gjithë i kemi në shtëpi, prandaj na duen fasule për këtë recetë, bleni dhe fasulet. Okej. Ato pazia në të ratë, sepse do majmë atë formën e krostatës, po duhet të rëgëm pasaj për që na duhet. Normalisht kemi mjellën që do bëjmë brumin fantastik që do e pëshëm pastaj, kemi sheqer kaf, sheqer pluhur, pak mjaltë dhe duhet pak vitamina dhe shije mjaltit, dhe gjithashtu gjalpin. Për që jemi në sezon dardhash, kemi dardhat fantastike, 1 kg dardha për të bërë një reçel të mrekullueshëm. Kemi dhe gelatinën për sot, gelatina duhet ndi, për ato që nuk e din, duhet ndihmoj shumë të reçeli, se në pikse të një sa më shpet, edhe del pasaj në formën që të doni jo. Por, gelatinën duhet shpjegojmë tani se si përdoret, kjo gelatin peshku, është shumë e fort, por duhet zbutur në një tas me ujtë ftoft para se të hyjë në përdorim. Nuk përdoret kur është e fort në këtë mënyrë. Nëse përdor një gjiz, do meni gjizën neutrale, ose që të themi një italisht ricota, sepse atë mund të përdor një edhe për të kripora, gjithashtu edhe për të ëmbla, se në këtë rase kemi të ëmbël. Mosu friksoni nga emri ricota apo ricota, si që lezojmë në me Qipri, sepse është një produkt shumë lirë, thjesht kjo është shumë e përpunume edhe nuk ka fare kokriza. Dhe ka një veti fantastike që më pikset gjatë pjekjes, por neve nuk dhe pjekim. Dy limonet do në duen, si lëkura që gjithemi gjithashtu edhe pjesa e mbushë, e lëngut, dhe mos arëm dardhen. Sa dardha duen? Gogja dardha,
që të bëjmë një eçel sa më të këndshëm, sa më të mirë, edhe siç u tha Alfi më parë, në sezonin e tyre dardhat janë të mrekullueshme. Prandaj, përdorni sa më shumë dardha. Mos përdorni dardhat nga periudha e shkurtit që vjen nga Brazili, sepse nuk do të kesh shije fare, kjo është periudha më e mirë. Se më nuk do të kesh shije, mund imagjinoj tash një dardhë të kërcesh samba. Merrni fletorer, sirulapsin edhe shënoni gjitha këto receta. Pse? Sepse kur bëhet fjalë për ambëlsira, duhen gramaturat shumë të sakta në perfeksion. Nëse gaboni gramaturat kur bëhet fjalë për ambëlsirë, nuk do ju dalë ambëlsira, prandaj mos u vini mu kapën edhe pse s'm ka dalë torta. Se nuk keni respektuar dozat tona, prandaj një peshor do ta keni gjithmonë të shtëpia, mund ta keni multi përdorues, ta përdorni për çdo lloj rasti dhe në këtë rastin ton do peshojmë pjesën e miellit. Nëse keni humbur fatkesisht emisionin, do i gjeni të gjitha puntatat e sfidës gatimit ke kanali YouTube TV Klan, shkruani sfida gatimit, ju dalin të gjitha. Keni ambëlsira plot gat vjeshmet edhe si vjeshmet, shënoni të gjitha. Hopa. Pra, do merremi fillimisht paraprakisht me brumin. Se brumin, siç e shikoni, kemi gjalpin, normalisht gjalpi do ta përpunojmë me duar që të bëjmë atë brumin sa më elastik dhe sa më të këndshëm, por pse nuk e kemi vënë e zbutur themi përpara, sepse me ngrohtësinë e duarve ne që kemi, atë e zbusim gradualisht duke shuar edhe sheqerin kafshë që kemi marrë sot. Pjesën e gelatinës, neve do përdorim diku ke 5 fleta, këto janë gelatinat shkurtra, prandaj janë 2 gramshe, okay? 10 gram gelatin që të pikset sa më shpejt reçeli dardhëve, që do shkojmë të përgatisim sot me kanel edhe mjalt fantastike. Të, po ma e mua pak. Na duhet një tas. Po mu që tas tjetër me ujë të ftoft, sepse aty do i vendosim fletët gelatinës që të zbuten për përdorim. Pra, tasin për para, do përshëm dhe mjellit, na duhet 300 gram mjell, për krostatën, por pastaj për përdorimin e brumit do duhet pak fare më shumë. Por fillimisht majmë dozat e recepturave të krostatës, që do 300 gram miell ta kemi për bazë. Ole! Marim do të renderin fantastik, sepse do fillim direkte me pjesën e limonave, sepse kemi gjithë lekurën e verdhë për t'ju marur, edhe vendosim gelatinën. Gelatinën, mos bëni gabimin që t'i vendosni gjitha fletët bashkë, sepse do ju ngjiten dhe nuk do zbuten. Prandaj, një nga një, të jeni shumë të sigurt që të lagen shumë mirë me pjesën e ujit, edhe mund t'i zhysni pastaj, por një nga një, me shumë kujdes. Pra, si që besoni, 300 gram miell, do ju nevojitet, pasi të përpunojmë gjithë mirë brumin në tu në tryez, do ju nevojit një tas i madh, sepse do t'i bashkojmë gjitha aty, sa i përket miellit, një. Sheqerit kaf 2, sheqeri kaf ka një veçantë të tij, është pak fare më dietik themi se gjithë sheqerat e tjerë dhe është më i shijshëm. Ka një karakteristikë më vërtet, ka shumë njerëz që përdorin vetëm sheqer kaf sepse ka një shije më vërtet shumë veçantë. Unë për shembull te kafe përdor gjithmonë sheqerin kaf, se jeva të shijen e këndshme të kallamave të sheqerit. Unë kohë të fundit po mundohem ta pi pa sheqer fare, por është shumë e vështirë. Kafe për... Po pastaj eliminohet pjesa nga kanë sheqeri, si do e përdorim? Me që po flasi për kafe edhe po gri lekurën e limonit, nëse keni dhimbje koke edhe nuk ju pëlqen ato hapa, themi, pini një kafe me gjysëm limonit e shtrydhur ke kapja, pa sheqer, edhe ma besoni mua të ju kaloj dhimbje kokës në sekonda. Provojeni edhe do ju ikin dhimbje kokës u. Tak, direkte. Pra, të rritëm kërcenoj farmaceutiket. Do të vend gjobë më shumë. Atër, njërë kemi djathin, më falni, gjalpin, dhe presim kubike, dhe pastaj, si shikoni, mund ta merrni edhe dje nga frigoriferi, sepse me ngrohtësinë e duarve, si thash më parë, do të zbutet dhe bëhet brumi sa më i këndshëm. Do i bashkojmë të gjitha në një tas dhe pastaj do të shkojmë të përpunojmë paraprakisht aty. Dhe më vonë pastaj do e hapim brumin këtu në tryezë. I grim të dyja lekurat e limonit, shumë rëndësishme t'i marrim vetëm pjesën e verdhë, me shumë kujdes pa pjesën e bardhë. Limoni është një antioksidus fantastik dhe do përdorim lëngun e këtij fruti spektakolar për të marinuar themi dardhat para se t'i vendosim në një tenxhere bashkë me sheqerin që të bëhet pjesa e reçelit. Në këtë mënyrë dardha nuk do nxjet dhe do marrë një aromë spektakolare me lëngu në limonit. Sepse lëngu limonit sigurisht funksionon shumë mirë sa i përket gjyrës të produkteve. E përdorim ne në kuzhinën tonë, e përdorim gjithmonë kudo që kemi të bëjmë për fruta. Sepse na e mbanë si që ta më parë antioksidant. Oh, yes. Dhe ka aciditet të mjaftueshëm për ta mbajtur sa më pastër frutat, gjithashtu dhe perimet. Pra, tuket tasi, shkojmë vendosim edhe vezën dhe gjithashtu do të shkojmë fillim paraprakisht i përzim me një lukë dhe pasaj përvishni mëngët dhe jepni gaz me duar.
Pam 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 pam. Mos harroni, shumë e rëndësishme, ndizni furrën, bëjeni gati sepse kur vendosim brumin për të pjekur pa asnjë gjë mrena, base, se do diçka do e vendosim. Po do e dërgoj pasaj. Është shumë e rëndësishme që furra të jetë gjaja ngrohtë 220 gradë për një rezultat fantastik. Bëhet fjalë për mëlçira, gjithë kanë dëshirën, themi, për ta bërë dhe kjo është një recetë më vërtet fantastike. E falenderojmë akoma Nertilin që e bëri këtë kërkesë, sepse neve na pëlqen shumë, sidomos ku përdorim edhe frutat dhe perimet të sezonit. Prandaj, sa më shumë atë përdorni frutat e perimet të sezonit, aq më shumë do keni rezultate fantastike. Oh, lëkurën e kam të gjithën, e doti? Po, ma e lëkurën tani, e heqim lugën dhe vazhdojmë përzirjen. Pra praktikisht e bëjmë në tas dhe pastaj spostohemi në tryez. Hidhe. Ku është? Magji, çfarë renderi fantastik. E heshu edhe paf, je gjitha. Në këtë mënyrë nuk e bën një kuzhinë lëmsh. Është fantastike. Pra shikoni brumin. Fillim paraprakisht do ju duket shumë i skërfuqur, por pastaj do e shikoni që me nxehtësinë e duarve do marr formë edhe do bëhet një brum super elastik dhe shumë i mirë për krostatat. Heqim, opa, gjitha dardhën nga tasi, sepse këtë tasi do shkojmë, i hedhim edhe t'i marinojmë. Prandaj, marrim të dyja kokrat e limonit, presim për gjysëm, ole, edhe shkojmë, i shtrydhim këtë tasi, duke vendosur dorën poshtë, në këtë mënyrë do mbledhim farat, edhe nuk do na bie as një kokër e limonit mrenda këtë tasi. Tu, ka momenti që të përdorim duart, që si shikoni e vendosë gjithë produktin në tryez, dhe tani shkojmë e përzijem gradualisht me palmën e dorës, se me gishta pas e vazhdojnë gjithë aty. Prandaj, e marrim nga poshtë me palmën sipër. Poshtë, sipër, derisa ta bëhet brumi homogjen dhe këtë proces do e bëni sa më shpejt, se përndryshe me ngrohtësinë e duarve gjarpi vazhdon e shkrihet dhe pastaj na bëhet i qullët e brumit. Ola. Keni kujdes gjithmonë farat e limonit, se ndërsa ju përfundojnë mrena, edhe shkoni, ezini reçelin me fara mrena, do ju bëhet reçeli i hidhur edhe do jeni të detyruar ta hidhni poshtë. Prandaj, keni shumë kujdes, sepse farat janë të tmerrshme, kanë një hidhësi të papamë. Tani, ka shumë njerëz që adhurojnë kakaon. Ky është versioni neutral. Nëse keni dëshirë kakaon, edhe ne kemi shumë dëshirë, ne do të shtojmë pak fare kakao, që ta bëjmë kafat brumin e mrekullueshëm, edhe ta keni sigurt se dardha me kakaon lidhen aq mirë me njëra tjetrën që japin, e themi, shpërthejnë shijet pastaj brenda syve. Tani Nertila, që ta dish, dardha me çokoladën shkoj shumë, për të bërë çokoladën duhet kakao, prandaj kakao ke brumi i kësaj torte fantastike, krostate fantastike, është i domosdoshëm. Do shkojmë tani, ti presim gjitha dardhat për gjysëm, do i pastrojmë shumë mirë nga bishti, nga farat mrenda, keni kujdes se farat e dardhave dhe të modhave janë helmuse, mos përdorni, mos e bie as i lloj fare mrenda, edhe do i presim gjitha feta shumë të holla, do shkojmë t'i marinojmë bashkë me sheqerin edhe me lëngun e limonit. Kjo është shumë e rëndësishme. Shikoni sa bukur ka bërë brumi, tani vazhdon sa më shumë shkrihet gjalpi, aq më shumë kremoz bëhet edhe me elastik bëhet brumi. Prandaj, përzieni gjithmonë me delikatesë nga poshtë sipër derisa të bëjmë pjesën homogjene të këtij të kësaj krostate, themi që kemi sot bashkë me kakaon, se ndryshon ngjyra direkt tani. Oh, fantastike. Do thoni ju sa shumë dardha për një tortë vogël. E po, reçeli redukton, ikën gjithë pjesa e ujit, gjithë pjesa e lëngshme, edhe do na ngel vetëm reçeli trash. Pastaj mos harroni faktin që do i vendosim edhe gelatinën, që ndërkohë, siç e shikoni, po zbutet. Shikoni sa fantastike. Kjo gelatin peshku, po nuk man fare aron peshku, e? Përdoret ekskluzivisht për ambelsira, ose edhe ndonjë gatim që është i kripur. Një detaj vogël është, për ato që kanë unaza, i sugjerojmë gjithmonë të heqin sa i përket brumrave, sepse është një rregull strikt se pastaj vazhdojnë marrin mikrobe brumi dhe nuk është më i shijshëm. Dhe tani do e trathoni bashortin ose bashorten vetëm me një brume. Mos keni marr, qoftë e lëni pak në një anë unazës. Tani bëhet fjalë se do provojnë në ambelsirë në shtëpi do jetë, nëse shikon njëri pa unazë, nuk ka ndonjë problem. Me komshitë të rrezikshëm që janë tani. Te këtë pallat tim nuk janë të lumtur gjithë komshit. Shikoni dardhët e sezonit, thjesht duke i pastruar, mund dalloni qa perfumi fantastik kanë, edhe të imagino që është një frut gati 5.000 vjeqar, është një shka fantastike, edhe një pem nga këto gjërët e mrekullushme, duron jeton bi 300 vite, prandaj imagjino një pemë se sa shumë rritet dhe sa dardha arrin të prolloj. Është fantastike. Do të shtoja se në egjiptianët e vjetër dardhën e mbanin si frukë të shenjtë realisht.
Bi ato vite të mdhaje dhe është një shenjë që sa më shumë ta përdorni gratë, duhet fjalë për ato korat e dikurshme, aq më shumë jepnin vullnet themi edhe energji që të bënin sa më shumë fëmijë dhe të dalin fëmijë të bukur. Pak më shumë. Po çega një frut egzotik dardha mo, pse se the? Përpara. Egjiptian. Ola. Pra, ja ku e kemi brumin, shikoni sa elastik është, shikoni vetë vetë se duke shtypur pastaj, po nëse nuk ju mbetet brumi ngjitur tek gishtë, thotë që e keni gati. Pra, përzierja e fundit do ta lëmë të pushojë, por jo jashtë, do e lëmë të pushojë në frigorifer që të na mpikset përsëri gjalpi, dhe ta kemi pastaj më kollaj kur duke hapur petën dhe t'japim formën që duam ne krustatës. Ola. Është një brumi mirë, do e shtoja që mund ta bëni edhe biskota këtë brumin, prandaj mbajeni shënim si për krustata edhe për biskota. Me tas direkt në frigorifer. Sa që do e fusin në furë si qështë, bëjë një biskot të madhe. I lejmë gjysma një nanë, edhe fillojmë me presim gja e gjysma në pastrume, sepse duke i heqën pjesën e farave dhe pjesën e mesit, du në nëzien shumë më shpejt. Rëndaj, i marim, i sjedim gane kundër gjithmonë që të kemi një bazament shumë të mirë, edhe shkojmë i presim direkte, feta shumë të holla. Sa më të holla fetat, ashtë më përpara du në bohen pjesa reçelit edhe është më mirë do marinohen me lëngun e limonit. Kjo është. Do ndihmoj dorë me ato farat aty. Ja. Me qërimin. Pra, pse janë shumë dardha, duhet bër shumë reçel. Edhe sa më shumë t'jeni duke i pastura, aq më pak do nxjen dardhët, por me ndihmën e limonit, ju tham më parë, nuk do e rrezikoni fare këtë pjesë. Edhe ndërkohë që i hidhni mend fetat e dardhës, është shumë e rëndësishme t'i japim një përzierje me lëngun e limonit. Antioksidusi që përmban limonin nuk do lejojë fare nxirjen e dardhës dhe do keni një reçel me vërtet gjyrë kristali. Do jetë shumë i mirë, i shijshëm dhe i bukur për të parë. Opa, super fantastike dardhë, më vërtet kanë një shije të veçantë, sidomos në këtë periudhë që kanë atë, themi, theksin maksimal të shijes, është mirë t'i përdorni edhe në pjesën e vitamineve që kanë brenda dhe gjithashtu në sheqernat që kanë brenda, se sheqernat e frutave janë shumë më të mirë se sa ato adjuntive që përdorim neve. Themi që po doni sheqerin ke pjesa e brumit edhe mundeni mos ta vendosni fare duke shtu një sasi mjedhi më të lartë, edhe mund vendosni vetëm sheqerin për pjesën e reçelit, por nuk do dali një ambelsirë, se për dashamirës të ambelsirave duan sheqer gjithande, sheqer gë brumi, sheqer gë reçeli, sheqer gë mbushja. Ku sheqer tjetër? Po, nuk edhe këtë kori. I sugjerojmë që ato që janë, themi, me dietë sheqer, prince kanë një emër specifik se nuk më vjen tani, me diabet, mos ta përdorni sheqerin në këtë rast, okay? Neve tani po bëjmë gati gjitha pjesët e dardhave duke marinuar me lëngun e limonit. Ju ndërkohë shikoni pak fare publicitet. Kthehemi shpejt, mos na ndroni kanale. Ja ku jemi përsëri me dardhat, nuk na undan to dardhat. Se janë shumë vallaj. E ke formën si dardh, por realisht përdoret për shumë raste. E ke formën si dardh kur vesh shumë bark. Një, e dyta. Pse dardha ka bishë mrapa? Këtë shprehje nuk e kam kuptuar në herë, edhe vazhdoj mos e kuptoj, po pak rëtika. Presim mesajë për ju dhe duham përgjigje, pëse dardhe ka bishë mrapa? Shikoni sa bukur këto dardhe që janë marinuar këtë limoni, janë zbardhur po thuise, edhe gjithmonë, duke shtu dardhe, duke i përzirë vazhdimisht. Mos harrojmë, kemi edhe pjesën e sheqerit për të shtuar, sheqerit normal kësaj radhe, që duhe marinojmë që tani dardhen, parës të vendosim këtë nxerja, që të nërri gjyra, themi, reçelit, sa më barë, sa më kristal, sa më bukur, sheqerit nuk do karamelizojmë se radhe, thjesht do marinojmë gjitha gjyrat mrena. Ola. Pra, dëko, japim i prej shpejt, ju në bëni praktik pak me thika, që të arrini atë shpejtësin maksimale, do kini shumë kujdes, por realisht, një detajt vogël do japim, sa i përket pjesës që ndonë, se do një të prisni shpejt. Pjesën e gishtave do e mbani gjithmonë të futur nga brënda, që thika të funksionoj në nivelin e këti kocit tu, dhe për ndryshe nuk do prisni thojt, po do prisni vetë kocit sipër. Kini gjithmonë kujdes me thika. Isha shumë i qartë me ndoja, po jo. Po dhe jo, pjo. Tu kemi dardhat bashkë me lëngun e limonit, edhe mos harrojmë shumë rëndësishme, do i shtojmë edhe mjaltin. Tani, neve kemi një mjalt fantastik, vendi, por, kur shkoni me blem mjalt, bleni gjithmonë në zona malore, sepse mjaltet që bëhen në zonat malit, kanë 15 herë më shumë minerale sa mjaltet normale,
Edhe normalisht që na bën shumë më mirë për shëndetin. Sa më lart ta marrin, aq më minerale ka dhe aq më vitamina do gjeni. Sidomos edhe freskin themi, sepse në përmalet si për rritet, siç janë lulet me erza që është trumza, rozmarina, rigoni. Gjitha erzat përgjithsi e bëjnë mjaltin më të shijshëm një edhe më të mirë. Pastaj ka një kështu që thon, nuk e di më, është legjend shumë metropolitane, por nëse vendos një pikë mjalti ke gërthiza në natën para se të flesh gjumë, mund të luftosh deri në 35 smundje. Au. U bë marikov atëherë. Do lajm bëj dysh me mjalt darke, po ne bëmë një batanie plot me mjalt. Themi që mund të jetë vërtet, eh, sepse para se të lindeshim nga aty me animushimin, nëse mjalti i ka gjitha këto gjëra, pse jo. Edhe e bukur është që mund të durojë mjalti 1000 vjet pa u prishur, sepse ka 0% ujë brenda mjalti, prandaj nuk prishet kurrë. Mund të rrjedhë më shumë se 1000 vite. Jo, kemi edhe dardhat. Ne do shtojmë edhe sheqerin dhe do fillojmë vendosim brenda durrt, pak a shumë sikur të kemi një brumë, eh? Gjithmonë nga pak duke përzi, duke shtu. Do më ndihmosh edhe ti pak? Po, jap, jap edhe dardhat tjera. Shto sheqer, përzi mirë edhe shtryll sa më mirë në këtë mënyrë. Ato do reduktohen normalisht edhe shihet do mblidhen akoma më mirë. Ua, zoti mall. Mos harrojmë të vendosim një shkop kanelle edhe në këtë mënyrë do bëjmë një recel me vërtet spektakël. Pra, ishte ca dardha. Gjithashtu pak nga sheqeri. Oh. Dhe pastaj gradualisht pak dardh, pak sheqer. Desa të bëjmë atë brumin e bëjmë themi paraprakisht recelin vet aty në tas dhe pastaj shkojmë gatuaj. Është shumë shumë e thjeshtë në këtë mënyrë do ngelesh shumë i bardhë. Mos harroni, pak nga sheqeri gjithmonë majeni të ndarë, mos e hidhni brenda sepse do bëjmë ca nga ato dekoret me sheqer karamelizuar fantastik në fund sepse kësaj recete i shkon më së miri. I shkon shumë mirë dhe ne na pëlqen që t'ju japim sa më shumë sugjerime për të bërë edhe sa më bukur recetat tuaj. Sa i mrekullueshëm është lëngu i limonit që e ka marinuar edhe i ka dalë gjithë lëngu, pjesën e dardhës edhe nuk na nxjen fare madje madje po vazhdojnë e zbardhen, po bëhet si kristale, fantastike. Jepi, jepi. Pra, edhe pak. Pak faqe sheqer, pjesën tjetër do e marrim për dekorin final, që ju tham do bëjmë ato fijet me sheqerin e karamelizuar. Mos bëni si neve, përdorni një tas më të madh sepse ky ishte shumë i vogël dhe duke përzier më kanë dalë gjysmë dardhë më për jashtë, por gadal gadal me Terezi dhe dashuri do ja dilni. Ua, sa. Ha, mush mush me aromë të mirë, është fantastike. Ti duhet ta vendosim mjaltin të duar, jo të kafisa. Atëherë, tu ndërkohë, shkojmë shikojmë dhe brumin, sepse dal nga dal tani do mermi me hapin e brumit, sepse krostata e ka ndryshe pjekje, që do thotë, do piqet brumi veç, dhe gjithashtu reçeli hedhë në fund kur brumi është gati. Oh, yes! Do e valojmë avash avash, por vetëm kur të kemi vendosur brumi për krostatën në furë për të pjekur. Edhe tani vjen dhe momenti ku do përdoren fasulet. Tani, fasulet nuk do gatuen, ose base do gatuen pak, do piqen pak në furë, por do i përdorim kjo forma që ta mbushim, që të maj strukturën pjesë e brumit, edhe pasaj shkëmi heqin fasulet dhe do kemi gropen ku do e mushim me gjizë dhe me gjërat mira. Pra si shikoni, kemi pjesën e brumit duke forcuar goxhase, gjalpi ka këtë vetish mrekullueshme që me duar shkrihet dhe pastaj frigoriferi na ndihmon ta ngrim dhe ta përdorim sa më mirë. Normalisht miellin do e përdorni përsëri sepse do ju ndihmojë për hapjen që mos na ngjitet. Dhe brumin do e ndajmë themi në dy pjesë. Hole. Tararana. Shikoni sa bukur ka dalë. Tan duken edhe të copëzat e limonit, që janë me vërtet mrekullueshme. Është fantastike. Edhe aromën që ka është më vërtet e parezistueshme. Pra, ndje pak ole? Po. Wow. Fantastike. Shikoni sa brumi fantastike, nuk kemë moderojmë, gjithmonë rrumullake, na hapet në formë rrumullake dhe tani. Duke moderuar, do të shkojmë ta vendosim qendë dhe ta hapim dal nga dal. Shikoni se sa shumë janë marinuar, e ka shluq direkt të gjithë pjesën e lëngut, edhe është gati për një gatim shumë të shpejtë. Ndërkohë që do merremi me formën e biskotës për tortën, kekun ton fantastik, i lem që të valojnë avash avash dhe ndërkohë në fund i kemi gati, por duke shtuar edhe një shkop kanelle, shkop jo pluhur, se pluhuri është shumë invaziv, ka një aromë tepër të fortë edhe jo të gjithë i pëlqen. Edhe themi pluhurin e majmë për ashuret. Sa përdorim pafund në recetat tradicionale shqiptare kanellën, pluhur dhe ashuria. Prandaj, shqiu e kemi pjesën e brumit, e hapim me delikatesë duke spostuar, sepse këtu të hidhni goxha miell që mos na ngjitet. Brumi i biskotës është shumë, brumi kësaj biskote është shumë delikat, prandaj do keni kujdes në hapje. Un kam marrë një shkop të holl, po ju mund të përdorni edhe atë akullan klasike që bëni byrekun ose rulin atë shkopin e madh që përdorim edhe gjithmonë. Do ju duhet bërë recetën direkte
ta marroj punë me këtë recetën e mrekullueshme. Letra e furrës, sepse duhet bërë një bazament rrethor fiks sa është biskota, edhe me gërshër do presim një sherit të gjatë që të mbulojmë edhe pjesët e ansorve. Në këtë mënyrë, kur shkojmë e vendosim rënda fasulet, që na majnë bazën për formën fantastike, nuk do në ngjitën fasulet. Që nëse nuk e përdorni letrën e furrës, do ju ngjitën fasulet mërënda ke brumi, do bëni një disaster. Pra ndaj, duhet që të bëni pak fare brikolaj, edhe shkoni të prisni avash avash gjitha copëzat. Tok teknika, duhet mësojmë ne pa merak që ta mbani pak fasule, apo s'ta fat vetëm për mos e fusni gjithën të dëngjere presionit për të bërë gjellën. Pra ndaj, majni disa saj përket pjekjeve të krostatave. Pra, pak fare mjellë, këthejmë gjithmonë 9 kunder që majmë gogja mjellin dhe ashtu nuk në gjithët. Shkojmë. E formojmë diskun e parë. Jo e kemi, do të amasim direk se sa madhësi ka. Dhe e keni më thjesht pastaj. Unë përmerë me prerjet. Një gërshër, fapa. Tani, do lugurisni që do ketë edhe pak të rësi brumi, por mund të shkojmë paka shumë ke hapsira e tortjeres. Pra, prite edhe në bazën e kësaj, do të shkojmë bëm edhe pjesën e diskut. O, mere të cishin se kam bërë një gjysme në kësaj dhe e kam në amendje. Ja, u e kemi këtu gjithë direkt formën. Shkojmë e vendosim që të marim të gjithën, për moskini më rakë se brumi që ju të pronë, në rritë përpunohet dhe të që të tash mund të bëni biskota, mund të bëni shumë gjëre tjera. Pra, duke ushtruar pak fare forës dhe duke rëtulluar pak, shkojmë e marim edhe kemi brumin gati për të vendosur të rethi. Bire pak të provoje si e kam bërë rethin. Shive pak tu. Fiksa? Perfekt. Wow. Kusë këtu? Do nga duhet. Një, e eqim brumin e tepërt. E dyta, me ndimën e shkopit, që kemë rëtullojmë pak, që mos ta qajmë, dhe kemi më kollaj pasaj për ta spostuar, vetëm në këmë njërë nuk ju qahet pjesa e krostatës. Dhe vendosësh? E dhe vendosë mërë nësajtë. Bojmë edhe sheritin, por sheritin do e përdorim me pjesën e drejtë. Si që kemi letrën, do presim një fetë dhe një fetë tjetër, mund të presim direkte me thikë e taljeri. Në këtë mënyrë do kemi me dhe thjeshtë. Pra, brumi që kemi që na të projit e pjesa krostatës, e kemi të përpunuar që më gjithash, kemi përpunuar dhe njerë pak fare, dhe e bëjmë direkt shirit. Gjometer, sa do i bësh bërduret e larta? Bërduret 2 gisht, për me gishtet e mise. 2 gisht me gishtet e në dritin janë 4 gishta normale, të një riu normal. I kam si arrushat gisht. Shkojmë e presim një shirit të gjatë, okej? Edhe mos keni frikë nëse bordura do bëhet shumë e lartë, sepse duke i vendosur mbrenda fasulet, nuk do bjen pjesë të buzëve, edhe do keni biskoten perfekte në kom me një strukturë fantastike, kur shkojmë me heqin fasulet nga pjesa mëlcirës. Shiritin e keni më thjesë, se mund të bëni si njoki të themineve, dhe rumulak, të apni sa më shumë, gjithandej, dhe pas të e keni më thjesë për pjesën e hapjes. Thasë si kur t'ju vinë të aroma në nga në tjetër ekranit dhe juve që puna shikoni, nuk e di, shkoni e bleni me vrap një kile dardha, me të gjoni mua edhe po shpis ku do që gjeni dardha. Ato që nuk kanë dardha, aty jam përshmis, dhe mund të mjeni dhe ke bacja e ndonjërit. Mjaltin e kemi të gjithë në bështepi tona, sheqerin po e po, kanelen e përdorim gjitha ndej, gjithat e ti për ashuren. Sa po kaloj sezoni ashures? Të një themi, okej, si kur të harroni fare këte embelsirë, edhe të bërni tonelata me reqel, të i vendosin e për kavanoza, sa t'je ngrota, me kokë poshtë, mund t'i runi kavanoza deri në 6 muaj, deri në një vit, nuk ka si dhe i problemi. Keni reqel dardhe bio të sezonit gjithë vitin. Shkoni sa fantastike kemi bërë shiritin. Shkojme ngushtojmë pak tani, duke moderuar, normalisht me ndimin e thike, që të japim sa më drejt. Shkoni sa bukur, dy shirita, edhe pjesën e bazamentit, por gjithmonë, kur bohet pjesë e biskotës gjithandej, du t'i vendosim edhe këto pjesë. U thamë të zvugllojmë edhe pak fare këte, se me brikolajë unë jam nana. Pra, shiritin, bëni pak uniform gjithandej, e presim pak të cepat dhe bëthuaj se kemi gati. Sigurisht nuk mund t'a masim gjithën, ose do me një vizore nga brënda, por realisht, është i kolajshën për t'u prerë brumi dhe shkem e vendosim. Tu? Si që madhet belli ke ato kushtone për kostumit. Të kostumet. Op. Pra. E shumë, shumë e thjesht. Uff. Tu, edhe na mungon një gjysëm haku tjetër, se në gjithët shumë mirë, shkëm e majmë pak fare brumë akoma.
Mos keni frikë nëse brumja shumë i trash, sepse do piqet, duke patur fasulen mrena e ulim temperaturën, okay? Edhe duke pjekur avash avash do e ruaj strukturën, do jetë kerce nga jashtë edhe do jetë shumë e butë nga mrena. Por fasulet mos mendoni se do i hidhni poshtë, pastaj sepse siç kemi do i heqim nga pjesa tavës, kur ftofet mund t'i zjem pa pikë meragu, do na dalin fasulet mbase mbase më të mira. Voilà. Sidomos tani do marrin gjithë aromën e kakaos dhe gjithashtu aromën e limonit që ka se lëkura, i ka dhënë me vërtet një freski themi krostatës. Ore se mos harroni edhe pjesën e gelatinës, sepse është shumë e rëndësishme për recetën, por duhet të përdorim në fund fare. Kur shkojmë me grim pjesën e reçelit me mikser, do e shtrydhim nga uji tepër, edhe thjesht me nxehtësinë e reçelit, do shkrihet shumë mirë këtë gjithë reçeli dhe do e vendosim për ftofje direkte. Pra, kemi pjesën tjetër. Do i duhet pak inxhinieri ndërtimi këtu, ha? Ja ku kemi pjesën tjetër, atë të tepërt e heqim, të ngjitet direkt këtu. Fantastike. Dhe këtu e kemi pothuajse gati për pjesën e fasuleve. Voilà. Tani, ja i vendosim letrën poshtë, si të shikoni, është shumë e thjeshtë. Dhe tani direkt do shkojmë të vendosim edhe pjesën e ancoreve. Mund ta vendosni jo perfekte sepse duke vendosur fasulet, peshat e tyre, vop e hap letrën edhe do e keni shumë shumë mirë. Ole. Brumin tjetër, për te fakt që keni bërë krostatën, mund ta ruani ka dy mënyra. O e hapni, bëni biskota direkte, ose për ndryshe, shkojmë, e marim, e merim me pelikula dhe vendosim në ngrirje, se kjo brum, edhe kur vendos ngrirje, reziston ai shumë, që mund ta përdorni në okazion të dytë kur të doni ju. Ma e bëdhe të sopët vogël brumi? Po. Të bëj një ngjitje këtu, çak, çak. Oh yeah. Shikoni tani, si që kemi fasulet, letra që janë vendosur në mënyrë jo perfekte, shkojmë i hedhim fasulet. Ja, se po ndimoj duke mbajtur këto. Ule, ule letrën. Gjitha fasulet mrena. Edhe shikoni, duke shtypur në mes, do ju a hapim pjesën e brumit, ju a ngjeshin ke pjesa ansore, edhe do shkojmë i pjekin direkte. Wow. Në këtë qast nuk rezikojmë kur fryrën, sepse kur se bërket vezës dhe gjalpit, tendojnë të fryhen. Dhe fasulja e ndihmon shumë që mos fryhet dhe të marrë gjithë atë formën që kemi përpara e marrë ashtu siç është. Fura 220 direkt në përpjekje. Peluç. Tani këtu bëhemi gati për pastrimin parash se kemi edhe shumë gjëra tjera për të bërë. Oh. Ky ishte 20 gradë, ky ishte hapi i parë i recetës, që do të thotë brumi dhe krostata në pjekje. Pra, krostata është në furrë dhe do na 10 minutën e vet të piqet biskota. Tani ka momenti që të bëjmë brumin edhe merremi me reçelin për detajet tjera që përfundojnë. Tani kemi rikotën. Rikotën siç e dini ju gjithmonë duhet me hap dhe me kullu shumë mirë nga pjesa e lëngut që përmban mrena. Ndihmoni me një sik të voçkël për hapjen. Se di, kam qef të dishe ku isha i vogël i bëja kështu me fluturim. Pa kujdes mos më nxjerrni sy nga vendi. Jo, e hodhem, nuk funksionoi. Hapim shumë mirë. Kullojmë ke lavamani. Ujin e rikotës kemi që t'i bëjmë, duhe hedhim. Opa. Sepse sa më e fort të jetë pjesa e gjizës, ashtë më mirë duna dali pjesa e mbushjes. Kemi edhe pjesën e gelatine. Sa do bëjmë e gelatine? Dy përdorish me kësa radhe. Gjysman. Të reçeli dhe pjesën tjetër të rikota. Se këshu në ndimon që të pikset sa më shumë edhe nuk në del jashtë strukturës temi që tjetë sa më homogene. Si dhe e bëjmë të shi? Thjesht do marim një tigan super të vogël, që kemi këtu. Okej, e vendosim në zjarë. Sepse gelatina do thjesht 60 gradë që të shkrifet, okej. Dy flets, i vendosim kereçeli, që që kemi e direkte, mrenda kereçeli, një. Edhe, ja, ku kemi tjetën e dy. Sa ishin totali 5? Po, 6 fletë, 3 fletë në një anë dhe 3 fletë në anën tjetër. Ja, 3 kereçeli, shkojmë e përzim, gja u shkri. Pra, pasaj, pjesën tjetër. Op, shumë pak, e, shumë pak. Shkojmë e ndezim, zjarin. Sa të ngrofet uj, direkte e marim të gelatinën, edhe duhet me e shkri, dhe sa të bëhet e lëngshme, edhe direkte duhet vendosur ke gjiza. Rikotën e përvunën sa më pak, normalisht tani e hapëm pak vetëm se sa të hymë funksion pjesa gelatinës që do bashkojmë brënda, dhe pasaj do e lema të të pushoj, bashk me sheqerin se do presim gjithë pjesën krostatës që dalë biskotës, dalë nga jashtë, nga furri dhe ta kompozojmë. Hidheni gjysmën e sheqerit pluhur që të bëhet pak e ëmbël pjesa e gjizës,
sepse gjizën o e gjeni me krip, o e gjeni pa krip. Neve pa krip i shtojmë pak fare sheqer, ja ku keni një mbushje perfekte për amelsira. Por, pak fare të duhet edhe për të vendosur sipër me si. Pra që mos harrojmë edhe dekorën, del edhe sa bukur zbutet pjesa e gjizës e kësaj rikotës themi, që është neutrale, mund ta ripërdorni si për amelsira dhe për mbushje të tjera të kripura. Shikoni këtu këtë gani vogël, me një pik ujë shumë të ngrohtë, shkojmë hedhim gelatinën copza-copza duke e qarë pak fare me gishta, okay? Edhe shikoni se sa për 2 sekonda gelatina shkrifet me vërtet shumë shpejt, edhe siç e kemi, sa të fjedhoj, ja, mori valimin, mos e nxeni shumë, sa të vazhdoj pak jadë lugën, e kemi gati për të mpiksur pjesën e gjizës. Ftofeni pak fare para se të vendosni, për ndryshe na shkrin themi gjithë të gjizën, prandaj leni të ftohur duke i fryer dhe pastaj hedhni me fije direkt këtu te gjiza ose ricotta që kemi këtë rast. A gelatina, po mos i dhe gelatina, si do ja bënin to pasiçerira që bëjnë to gjithë ambëlsira. Fije da. Fije duke përzi, ë, shumë rëndësishme. Shumë shpejt. Rezultati nuk do e ndjeni paraprakisht, por në fund fare kur shkojmë ta ftohim, do shikoni pastaj se sa bukur është. Sikur të kishim shtunë të copë të shokoladë më mirë do ishte sipas me. Po se kemi marrë sot. Bolka, vazhdojmë për rradhë tjetër. E mbajmë për një ëmbëlsirë tjetër, do kemi shumë kërkesa tjera mendoj me shokoladë. Shikoni kremin se si zbutet tani, okay? Do keni një krem si një spumë e lehtë, si një re e butë, por që ja, pastaj do mpikset. Si një panë e fryrë, bëhet ricotta dhe pa e fryrë fare. Opa, edhe një pikë që na teproj. Shkojmë e hedhim ke pjesa reçelit. Kemi një reçetë mrekullueshëm që tani do shkojmë edhe e grim me një mikser, edhe do e filtrojmë shumë mirë. Wow, fantastik. Pra, sa i përket detajeve të kremit, të ricotta kemi gati dhe lem tumian. Mos e fusni frigorifer se përndryshe do ju mpikset dhe pastaj nuk do e moderoni mirë te pjesa e krostatës. Prandaj e lem jashtë në temperaturë ambienti. Tani mikser me thika që të bëjmë. Një, të grim reçelin dhe ta filtrojmë. Dhe e dyta që duhem ato fije të sheqerit të bukura që duhem për dekorin final. Në momentin që do kemi gjitha gjërat gati, do montojmë atë bazamentin fantastik të tortës, do e vendosim në frigorifer edhe thjesht do e shijojmë në fund, sepse e do një orë pushim patjetër. Opa, pra duhet një filter, gjithashtu një garuzhde, normalisht na duhet një tas tjetër këtu, edhe 100 gram dashuri gjithmonë. Vetëm 100 gram. Sidomos kur bëhet fjalë për recetën. 100 gram për kokë. Ju e dini se përmjet një studimi, ta e kanë thënë shkencëtarët të gjithë, nuk ka se themi neve, nëse gatuani duke dëgjuar muzikë, nëse gatuani kulinën e humor të mirë, recetat dalin më të shijshme, më të mira, më fantastike. Edhe njerëzit e ndjejnë, miqtë tuaj që vinë e provojnë recetën, e ndjejnë atë dashurinë që vendosni brenda. Prandaj jepni sa më shumë buzëqeshje dhe dashuri recetave, do e keni rezultatin final kështu, plot shije. E grim sa më mirë. Do thoni ju, po shkopi kanelës, shkopi kanelës po grihet tu, po no problem se kemi rrjetën. Rrjeta na bën efektin që ti mbajmë gjithë ato pak kënaqësitë tona që kemi të reçeli, ti mbajmë në një anë dhe ti veçantoj. Kemi harruar me marr një fetë dardh me majt për dekor. Kushta e kam frigorifer. Sepse mbasi lexova për pjesën e bukurisë të dardhës, jo s'do ngelim sa xanun, ë, po i ka. Ta provojmë të kemi okay, mbasi të funksionon bukurinë. Hola! I vendosim gjithë reçeli, shikoni sa bukur është fryrë dhe duke gri. Edhe shkojmë e sisim të gjithin. Del një krem vërtet fantastik që shikoni. Unë nuk duroj dot të provojë. Po mos keni merak, do ju duket i lëngshëm për momentin, por pastaj sa më shumë ftohet, aq më shumë pikset vet, sepse hyn në funksion gelatina që ju tha më parë. Wow. Shumë mirë. I dha këto. Pam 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 pam. Edhe një gjë shumë e bukur është te pjesën e poshtme mund ta marrim për pjesën e ambëlsirave, pjesën e sipërme, nëse do keni kalamajt e vegjël, mund ta miksoni me mikserin që kemi me majën tjetër, që të bëni një pure, pure që mund të përdoret edhe për shoqëruar ambëlsirën, që do e bëjmë direkte, ose mund t'ia jepni edhe kalamajve të vegjël, nëse keni frikë që mos i ngjesh diçka në fyt. Janë gjëra fantastike që duhet provuar sepse mund të bëjmë shumë lëvizje me një produkt të vetëm. Që duke e bërë këto produkte, t'ia marrim maksimalin tani, mos të hedhim asnjë gjë poshtë, se ky është një misioni joni personal që çdo gjë përdoret, prandaj në këtë rast mund të përdorim edhe këtë pjesën e sipërme. Marrim gotën për të grirë edhe pjesën tjetër që ta kemi gati. Pra, shikoni reçelin që ka dalë fantastik dhe pastaj me ftojnë do na mpikse sepse ka pjesën e gelatinës që ju tha më parë.
Gjithashtu edhe skarto, sepse e mikseri lekurat nuk i grinë në mënyrë perfekte. Shkojmë, vendosim ke gota, edhe me mikserin e dytë, që ka thika super, super të mpreta, shkojmë e grimë edhe bëjmë një puren spektakl për pjesën e dekorit. Ti merë më puren, se unë po nxjerë direkt biskoton nga furri, se e kemi super gati. Ka marrë dhe aromë fasulje, me thonë drejten, shikoni sa bukur janë pjekur dhe fasulet. Por, do e lem të ftohet në këtë raste, do e lem ftohet sepse tani aktualisht brumi është shumë i butë. Duke u ftohur, ai mpikset më shumë dhe bëhet sa më kërce biskota që ka brenda. Shikoni sa bukur është, mund të eliminojmë këtë pjesën e sipërme tani, se ka bërë efektin, dhe pasaj do e heqim nga gjithë fasulet që ka brenda. Me qëra fjala, fasulet nuk do i gatujmë sot, bo sa bërë kuriozitet, ti e dije që një shqiptar mesatarisht konsumon 5-6 kg fasule në vit? Po, themi që ishte vetë një produkt që nuk mungon dhe në treza tona. Edhe jemi në vendin të gjashtë për eksport, e? Se di, por, unë duhet kap anën pozitive të gjëreve që e ngrohë një mshpin pas i kemi ngrën fasulet. Da dërgoni një video në kërkesa për receta me fasule, sepse kemi ta receta me vërde spektakel pare. Pra, ndërkohë që lem duke ftohur biskotën, merremi direkt me pjesën e shkresës së sheqerit. Do duhet një tigan antiaderent, që do thotë i veshur me këtë pjesën e zezë që mos ngjitet sheqeri. U bë edhe pureja e dytë, me një reçel bëm dy gjëra ndryshme e do mësojmë pastaj se si ta përdorim ke pjesa e dekorimit pjatës. Shkojmë e heqim fasulet nga biskota, që të ftohet sa më shpejt. E the në mënyrë franceze, fasulet. Fasulet, fasulet. Që të ftohet sa më shpejt, sepse duhet vendosur brenda gjiza edhe pjesa e reçelit. Tu ndërkohë, do duhet ta hedhim sheqerin direkte. Normali të hedhim një pik ujë, jo më shumë, shumë pak. Do të gjinë fasulet në këtë mënyrë, ndryshe rezikoni që të thejet biskota, edhe neve nuk duham që të thejet biskota. Hop, hop, hop. Ja ku kemi, fasule pat në gjithur afare edhe biskoten super të pjekur. Shkojmë e heqim edhe letrën poshtë, kini kujtja gjithmonë mos të digjeni, me ndime në një thikët dhe voçkën, edhe fasulet në betura. Me këtëra që keni strukturën themi gati, mund të kohë se sa po shkrije dal nga dal sheqeri, po bëj gati dhe dy letra furre, sepse do përdojëm sigurisht ato fjet e hollat mrekullueshme, po mund të përdojëm dhe një biskot me sheqer, sepse me sheqerin e keni shumë thjesht bëni edhe pjesën e biskotës sipër, ose një pasqyrë themi, që del shumë e bukur dhe shumë e këndshme për dekorin final. Oho, sa bukur! I hoqëm gjitha fasulet, tani, këto që janë bërë me brumë, s'kemi që t'i bëjmë, i hedhim poshtë, por, këto fasulet e tjera nuk kanë asnjë lloj problemi, këto mund t'i gatuajmë edhe mund bëjmë një krem fasule, pasta me fasule. Edhe mos themi se ka marrë një shihet kakaos me gollueshme, do dal fasulja moderne, fasule më e mirë. Shikoni sa bukur ngjante një pjesa e biskotës që është pjekur, ka ruitur strukturën, edhe tani neve mund ta mbushim me gjëra të mira, edhe mund ta vendosim për ftohje. Pra, shkojmë direkte i vendosim gjizën edhe reçelin ke pjesën sipërme. Pra, ndërkohë që të mbushim, ja ku i kemi gjizën, reçelin. Normalisht, gjiza do tjetë e pjesa kryesore e para, pasaj reçeli do në bëjmë bushen finale, dhe pasaj reçelin sipër do kemi edhe ato shtresat fantastike, si pas gjyrave, si që kemi thënë, ne në pëlqen të bëjmë gjyrat edhe të bukra edhe finale. Edhe pak çuditshme, edhe pak ndryshe, sepse fani për shprejen, nuk duhet të them fare shprejen, mos gatuni vetëm cheesecake, cheesecake, cheesecake. Ka dhe receta që janë akome më të mira, edhe si kjo janë shumë më të thjeshta se sa një cheesecake normale. Të ndërkohë, shikojni se po na shkrihet dhe sheqeri, e karamelizojmë themi, ti marrim atë gjyrën e artë të karamelizimit, se ka bëjt gjithmonë, karamelizimit. Duhet me rraf pak tortjeren, që ta sheshojmë pjesën e gjizës, pak ndime. Hop, me lugën, edhe shkojmë direkte, e mbulojmë me reçelin, edhe pasaj, ku të vendosim në furë? Jo, me frigorifer. Frigorifer, se duke pushuar në frigorifer, zakonisht do një dërën 2 orë që dalë kreta jo pjesa e bukur sipër, dhe ju mbetet e mpiksur gjithë shtresat, dhe pasaj keni më të kolajt për të prerë, dhe për të bërë fetat si pas dëshirës tuaj. Jemi shumë të sigur që nuk i keni parë do njëherë fasulet në këte përdorim, por që ju ndimojnë goxha, edhe mund të keni baza fantastike për mbushje si pas dëshirave, mjafton të përdoni gjelatinen, edhe ja ku do keni torta me vërte
nivele pasiqerie duke i bërë në shtëpi me kushte shtëpiake. Kushte shtëpiake. Kostën e keni më të ulët sigurisht, e pastaj themi shihen, që nuk e bëni me gjëra esenca, por e bëni thjesht me gjëra natyrore. Mos e don vin pasiqeria do na rrafin. I mbajnë presionet, i mbajnë. Direkte, siç e kemi në frigorifer, neve që jemi më të shpejt, do e vendosim ke ngrirja, por edhe në ngrirje mund ta ruani që ta konsumoni brenda një jave. Do të mosh pak se po, jo, vlesë po e bëj vetë. Bëj vetë, unë jam në maksimum të shkrije së gjëqerit, shikoni gjyrën që ka marrë fantastike, më vërtet, shumë të këndshme, edhe aromën që lëshon sheqeri kur shkon e shkrijet. Pra, shikoni çfarë gjyre ka marrë fantastike, por do keni gjithmonë kujdes sepse sheqeri kur shkrijet ka një gradacion aq të lartë, themi vulkanik dhe nuk është e këndshme nëse ju bën një pikë dora. Nëse doni ndonjë tatuazh të ëmbël, 2-3 vija me sheqer në krahu dhe jeni rregull. Si thua, bëjmë atë pasqyrën e bukur që bëjmë gjithmonë me pesë. Po, i kam bërë gati letra këtu, prandaj. Oh, yeah. Gjithmonë. Po pesë. Pasi e shkrim gjithë sheqerin, nga gjithë kokrizat. Ja se kja të shkopin e vogër tu. Ja, du të marrë, duhet të digjëmon. Ndërko që do edhim sheqerin e shkrirë këtu. E të hapëm pak. Apo ti, shiko sa bukur është, vendosin vetëm pak. Por du të hapëmi shumë shpejte. Tortet e kemi mrenda në frigorifer duke uftohur, do uftofet edhe sheqeri. Shikoni sa imët, imët, do shkojmë e bëjmë te. Op, op, gjithmonë nga dalë, nga dalë. Do një vizje shpejt se që shikoni pikse direkte dhe pastaj ju ngellet ashtu trajsia. Prandaj sa më shpejt e bëni, aq më shpejt do keni rezultatin e hollë. Juhu! Kurse këtu do të dalim naftohet pak, themi sheqeri, për ta manëvruar pastaj me duar që të bëjmë ato fije të holla. Dhe në të njëjtën kohë ne ju çojmë pak fare publicitet dhe rikthehemi përsëri duke bërë ato fije të telit fantastike me sheqer. Shihemi pastaj me tortën gati, me gjitha gjërat gati. Yeah! Yeah! Ja ku kemi krostatën gati dhe u ka ftohur dhe do shikoni sa është mpikstur realisht tani. 1 2 3. Hapo. Voilà. Se spektakli. Se keni dhënë dhe shtresë që ka pastaj brenda saj, se kemi shtresën e biskotës e bardhë dhe gjithashtu shtresën e dardhës. Se mos harrojmë që kemi bë edhe çelçin me sheqer, po japim një thymje. Oh, dhe kemi tani një pluhur me copza sheqeri fantastike. Shikoni sa të bukura janë. Tu ndërkohë, si kemi sale. Siç kemi pluhurin e sheqerit, kemi edhe pjesën e sheqerit të ngrohtë, që ta vendosim me shije, me fije, themi sipër. Prandaj, pak fare ngrohtësi. Dhe përdorni si topping, themi çokoladë sipër, që do na e bëjë akoma më të këndshme këtë recetë. Me pjesën e pure që kemi bërë me mikser, marrim këtë gjone akullore si na shpëton jetën për sa i përket pjesës dekorimit pjatës. Shkojmë e marrim pak nga pureja. Okay, derisa të mushim pjesën e pajisjes akullores, e rrafim shumë mirë edhe shkojmë direkte e vendosim siç e kemi kë pjata. Shikoni këto fije të mrekullueshme që sheqerit, super fantastike. Hedhim çak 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 topin e pures kë pjata, shikoni sa lezetshme del. Po mbajmë të thika, ke marr thikën. Okej, okay, super. Presim. Tak. Gadal, gadal. Dhe këtu hyn do shikoni funksionin e gelatinës realisht, sepse gelatina na ndihmon shumë që ta mbaj strukturën trekëndshe, çdo lloj forme që ne presim ajo rrin ashtu siç është. Neve gjithmonë i hedhim sa më pak gelatinë që ta kemi tortën sa më naturale dhe jo shumë gomoze, por dhe, shikoni çfarë ja, mrekullie. Ju ja kthem dhe pjesën e tortës, ta shikoni më mirë. Oh. Shiko sa bukur ka dalë. Copzat, nga copzat. Gjithandaj nëpër pjatë, edhe mos harrojmë kremin fantastik me një look se do edhe pjesën e kremozitetit anash, edhe kemi një recetë fantastike që do e përfundojmë me sheqerin pluhur, edhe do keni me vërtet një ambëlsirë që është shumë e veçantë, shumë e bukur dhe shumë e mirë. Pra, krem gjithandej, pak fare këtu anash. Voilà. Dhe çfarë doni më shumë se kjo? Themi krostatë e mrekullueshme sipas kërkesës që na ka bërë sot. Krostata më e mirë që mund të gatuni për sa i përket recelit dardhës, edhe ju të tjerë, si të jenë ambëlsira, si të jenë të kripura, në dërgoni video mesazhin, mos keni turp, jemi gati për të gatuar çdo ditë gjëra të mira. Do të mësojmë teknikat më të mira, më të shpejta dhe më të reja, themi në kuzhinë, prandaj dërgoni sa më shumë video, mos hezitoni dhe ne jemi këtu aposa fat për të dhënë përgjigjen asaj. Kjo me cilën nuk pëlqen, kjo është për mua. Ti haje vet.
Mos harroni, faleminderit që ishim me neve. Shihemi nesër në orën 11 ke sfida e gatimit në TV Klan. Ciao. Faleminderit, mirupafshim. Ditë të mbarë gjithëve. Ku po vetëm? Okej, se këtë po ja çoj një shoqes time. Ndihmë që nga kam nevoj për ndihmë. Hajti më u ndihmë. Kështë e kitë në kitë. Kitë e kitë. Super.